Sa ato ta mojnë kuke dhe dalë shetit nga në përferezajnë në se njëja. Demet! Demet! Që veç pak, publikisht, veç pak, publikisht, ty as me shtot fjopës nuk të preke. Nuk dalë takime këta. Për ti e din që zdalion e me ty që ato probleme. O zdalion e me ty korë, o i fiq, o i fiq. Bisedën e porë. Ske e rëzat për ta na i dhëmë dikur. Aluq, ty shke dollë me... Jo, ty ti lidhin ato tuat, ku nga? Ti s'ke lidhë kërë kërë se i po dollë. O, mija njëherë. Si, kësha dollë me ty të morin e duje. Shele. Shullë si tash, që të si. Po dollë. O, mija njëherë. Si, kësha dollë me ty të morin e duje. Shele. Shullë si tash, që të si.